Shëndetje, unë jam Amblon Aqi, jam kompozitor, pedagog në Universitetin e Arteve. Në këtë moment ju përshëndes nga qyteti Bukur i Vlorës, ku jetoj, dhe ky është ambienti në të cilin kaloj karantinën, siç e shihni nëpërmjet instrumentit të pianos, dhe instrumenti me të cilin kaloj orë të tëra gjatë ditës duke interpretuar dhe duke krijuar muzikë. Dhe duke marrë shkas nga muzika, dua të përshëndes të gjithë dëgjuesit e radios jona Shqipes në Bruxelles dhe të them atyre që në këto momente të vështira të jemi sa më pozitiv dhe të mundohemi të kalojmë ditën me krijim të ri, me mendime pozitive në mënyrë që kur të dalim nga kjo situatë të gjithë të jemi duke bërë atë çfarë duam me të vërtetë, që të ndryshojmë veten dhe të falim sa më shumë dashuritë të afërmit.